Ju përshëndesi gjithve, mirë se vini në Përballje. Do të ndalemi ditën e sotme tek ngjarja e Teide Rond që ka tronditur mbar opinionin publik. Kam parasysh nënën me tre fëmijët e saj, ngjarje e raportuar prej ditës tani që është regjistruar në qytetin e Shkodrës, që dyshohet se janë vetë mbytur në lumin Buna. Do të përpiqemi të jemi shumë të kujdesshëm, duke patur parasysh të gjitha drithjet e kësaj ngjarje, duke ju referuar këtu edhe raportimeve që vijnë nga ana e autoriteteve, të gjitha dyshimet çojnë pikërisht në këtë pistë, tek ajo e vetvrasjes, e vetmbytjes së nënës së bashku me tre fëmijët e saj, për shkak të dhunës psikologjike dhe fizike që të paktën në dëshmit e atyre që janë shoqëruar deri në këtë moment nga policia, është në një farmase edhe konfirmuar. Sigurisht ka patur edhe qëndrime të tjera, sa i referohemi këtu edhe deklaratave jo publike në fakt, që kanë patur familjarë dhe të afërmit e atij që dyshohet se mund të jetë autori që ka shkaktuar të gjithë këtë ngjarje shumë të rëndë. E për fat keq bëhet fjalë pikërisht për bashkëshortin e Alma Razit, e konkretisht edhe për babain e tre fëmijëve. Ne do të përpiqemi të kuptojmë më shumë se çfarë ka ndodhur, çfarë e kanë çuar një nën që të marrë një veprim kaq të rënd të vetvrasjes në radhë të parë, po edhe të tre fëmijëve të saj të mitur. Dua në këto momente të prezantoj me njerë të ftuarit e ditës së sotme, me shumë knajsi prezantoj zonjë Rudina Koromani, është me mua në studio, përshëndetje, falenderit. Përshëndetje, Rudina, falenderit. Që bashkoheni me ne në një komunikim të drejtë për drejtë, për mes lidhje Skype, do t'jem me mjekun Gjon Preçi nga Shkodra. Ju përshëndet, zoti Preçi, falenderit që jeni me ne. Përshëndetje. Pas pak qastesh, do të kemi mundësi që të jemi në komunikim të drejt për drejt edhe me avokat Gulsen Zhlima, ndërsa në studio do të na bashkohet dhe kolegu gazetar Ferdinand Dervishi. Me gjitha të fillimisht, unë dua të marrë një koment parë nga na juaj, zoti Preçi, pikërisht për profilin, nëse mund të quajmë kështu, të viktimës të nënës Alma Razi, duke ju referuar dëshmive të fundit që janë publikuar në media nga familjarët e Ergyst Arazit. Ata thonë në fakt se nusja e tyre merte shërbim mjekësor për gjendje të rënduar emocionale në ato që ne i themi si qendra shëndetësore të lagjes. Nuk e di, ju rezulton diçka e tillë? Atëherë, neve pavarësisht të qëllë keq një weekend dhe të mos qenë punë, ne nuk kishim banat sakta nga ana e dokumentacionit për të paraqitur një provë se personi ka marrë një shërbim të dokumentuar tek ne apo jo, si që në komunitar që i mendor, por me të marrë një njoftimin dhe me patëm një kërkesë telefonike nga prokuroria, dhe unë kam një problem e lidhje në regjia, patjetër do të rimundsoj komunikimin për të kuptuar nëse mund ta konfirmojmë diçka të tillë. Dua në fakt theksoj për gjithë teleshikuesit në këtë moment se bëhet fjalë për një njoftim që ka ardhur nga ana e gazetarëve sa i takon një bisede që ata mund të ketë pa, që mund të kenë patur me të afërmit e Ergyst Arazit, kur janë shprehur pikërisht për faktin se Alma ishte në gjendje të rënduar shëndetësore dhe së fundmi kishin debate dhe zënka si çift. Po doktor. Pas një diskutimi në grup, po si që ishte ditë pushimi me gjithë stafin e psikosocial të ku unë punoj për vitesh, nuk në rezultoj që personi që është tani rezultoni humbur me tre fëmijë të ketë marrë zyrtarisht një shërbim tek qendra komunitare Shëndetit Mendor. Por kjo nuk e përjashton një mundësi që ajo të ketë marrë shërbime private në qendra për të ruajtur një lloj anonimati, për të patur një lloj sekreti në problemet e saj shëndetësore. Por zyrtarisht, unë sot e konfirmoj që nuk kemi një të dhënë të shkruar, të dokumentuar të rasti që ka marrë shërbime në qoftë edhe një herë tek shërbimi jonë i psikiatrisë komunitare në Shkodër. E kuptova, por ju thoni që mund të ketë ndodhur privatisht diçka e tillë. Sigurisht, edhe mundet, sepse në shumë raste preferohet një vizita private të padokumentuara për të cilën nuk mund të gjesh dhëna të sakta. Sot, tash më qenë se është koha që zihen gjithë shoqëria jonë për të lajm shumë tragjik, sot konfirmova që bashkëshorti ose babai i fëmijëve pas ka një biznes celularsh në pallatin ku unë jetoj konkretisht. Dhe unë sot bëra lidhjen, si thonë, e zajt me figurën, dhe realisht është një person
me gjithë opinionin që shfaqin, sepse zihet kudo kjo situatë. Po, sigurisht, është shumë e rëndë dhe është e kuptueshme. Një person pozitiv në komunitet, pastaj e njëri ka tjetër fytyrë në shoqëri, tjetër në familje, kësë mund ta konfirmoj, por të paktën është person i njohur në komunitetin ku unë banoj dhe qendër Shkodrës. Kaq mund të them në lidhje me fashë themën që është përhapur për si aktor apo i dhunës në familje në mënyrë periodike të natyrës psikologjike apo fizike. E kuptova, doktor, unë duat të përfitoj nga fakti që u kam në këtë komunikim të drejt për drejt, për të marrë në fakt një koment, edhe sa i takon mënyrës e si e shihni këtë ngjarje, pra çfarë ju tha? Teorikisht, kur diskutohet, nëse e marrim problemin siç po përflitet, sepse akoma s'ka prova që ngjarja ka ndodhur, dhe inshallah mendoj që të mos jetë vërtet, përveç një prove që kemi një fëmijë të mbytur të tjerë akoma dhe ne po aludojmë dhe po bëjmë një kështu hipotetike. Edhe nëse flasim mbi bazat e një lloj hipoteze apo teorie, nifet në botë. Ky është lajmi të mëshëm për shoqëri shumë milionshe, jo për shoqërinë e vogël tonë. Është jashtëzakonshëm, domethënë lajmi me u përhap gjithë botën. Por në lidhje me vrasjen e fëmijëve, dy janë arsyet që mund të ndodhin. Një fet filicidi altruist, kur fëmija ka një smunje të pashërueshme dhe e ndihmon të vdes në thojza në përmjet neglizhencës, mohimit nimës mjekësore apo kujdesit. Ndërsa pjesa më e rëndësishme dhe që është më pjesa më që bën bujë më shumë në shoqëri është filicidi nga hakmarrja, pra vrasja e fëmijëve me qëllim hakmarrja. Nga hakmarrja në bashkëshortit në këtë rast? Nga bashkëshortit, të lëjë një dhimbje të fortë bashkëshortit, nëse kjo ekziston, që ta shoqërojë gjithë jetën. Dhe kjo është e njohur pakën në teorinë dhe psikologët dhe psikiatrët e njohin shumë mirë si rast. E kuptova. Uroj që mos jetë kështu dhe uroj që ata që janë të zhdukur për momentin të mos në rezultojnë edhe të mbytur apo të ndarë në kjo jetë. Unë duat të uroj në këtë moment e mirëse ardhjen edhe kolegut Ferdinand Dervishi, cilin e prezentova dhe pak më herët, mirëse erdhe, kënaqësi që bashkoheni në studio dhe dua patjetër më njëherë të marr komentin e parë për të patur disa detaje nga kjo ngjarje shumë e rëndë që në fakt unë e thashë në fillim ka edhe shumë drithije. Çfarë mund të themi? Çfarë ju tha diçka e tillë? Pra ne jemi fokusuar te versioni që nëna ka marrë tre fëmijë dhe ka bërë këtë sakrificë me fjalë si një mënyrë për të hakmarë, për të plagosur. Ose dhe për të shpëtuar në një farë mënyra? Po, në rastin, në këtë rast duket sigurisht edhe për të dhënë fund një situatë pazgjidhje, por edhe ka besoj se është dhe hakmarja aty brënda, sepse kemë e silë këtë gjithë duke marë shkas dhe një rast tjetër të njashën që ka ndodhë para 20 vitesh në Elbasan, ku nëna pasi e lë bashorti, pasi ndajet me 2 fëmijë shumë të vegjël, për të akmarë ndaj ti, ju se s'kishtë mundësi më të jetonte, ju se s'kishtë më të ardhura të jetonte, ose s'kishtë mbështetje, por më duket se i ka predominuar hakmarja ndaj të shoqit, për mes fëmive, sepse fëmive do t'i dhimëseshin, sepse mardhene me te i kishtë mbaruar. Pra, ne mendojmë që ka ndodhë kjo gjë, por ne nuk duhet, nuk i kemi endë trupat. Tani ne mendojmë, reagime ka patur nga policia shtetit, ka patur nga autoritetet, janë të gjithë që reagojnë drejt kësaj piste, ju nuk e besoni sepse kjo piste ka një provë, ka një fëmi të gjetur, të mbytur. Pra, kjo është ajo me keqa që ne shpresojmë që, okej, t'jen diku, këtonë të fsheur, ku dihun, se që mund të ndodhë, të ndërojmë këtë gjë, por që ajo provë në qonë drejt, është një provë, provë nuk kemi që a i bëjmë, por nuk përjashtohet mundësia që dhe i ati, sepse nuk kemi të dëna, i ati
ketë dorë në këtë histori, të ketë qenë aty i pranishëm, të ketë hedhur ai, të ketë shpërthyer një zënk, nuk dim se çfarë ka ndodhur. Nuk e dim. Ka edhe një domethënë disa rastësi të çuditshme që në vendin ku mendohet se është hedhur, që është ura e vjetër e Bunës, nuk ka pasur dhe nuk është gjetur ende një dëshmitar. Po kështu janë kontrolluar kamerat dhe sipas dhënave që kemi deri tani nuk kemi as pamje filmike që ta shohin edhe ta vërtetojnë që ora ka ndodhur vërtet. Kjo gjë është shumë e habitshme, domethënë në këtë mungesë provash, vetëm ajo provash. Fëmia që na detyron neve të futemi në kësaj analize. Sa kaq vime kërkimet vijojnë. Edhe kërkimet vijojnë, ende... por duhet kemi parasysh një gjë. Janë kilometra të tëra katror. Lumi Buna i gjithë. Aty fillon lumi Buna. Është i gjithë një lum. Pavarësisht se është lum i vogël, po është lum shumë i gjerë, është i thellë, ka si thua rrënjë bimësie ku mund të kapen dhe s'dalin më kurr në thellësi. Ka edhe një problem tjetër që është uji shumë i ftohtë i Bunës dhe uji i ftohtë nuk i nxjerr kollaj kufomat sipër. Edhe ky është një problem. Pra mendohet që kufomat mund të dalin sipër pas 2 apo 3 javësh. Në atë ciklin, si thua, kimik që fillojnë të dalin kufomat sipër, nëse në ujë të ngrohtë dalin për disa ditë, për pak ditë atje dalin për 2 javë, po më tepër në ujë të ftohtë. Pra, ky është një problem që nuk justifikon gjithsesi vonesën në kërkime masive. Pra, u gjet një fëmijë dhe që nga i moment kërkimet duhet ishin masive në gjithë gjatësinë e lumit. Pra, duhet të angazhohej një shtet i tërë, sepse ngjarja është shumë e rëndë. Unë mbaj mend që aty thjesht ka pas përmbytje Buna dikur, dhe u thirrën edhe nga Kosova të ndihmonin në zhvendosjen në një familje që ishte në ujë, ku diun, s'kishte të viktima, kupton? As kafsh, madje edhe kafshët i shpëtuan. Por tani kemi jetën e 4 njerëzve, 3 një doli, 3 që se dim se ku është, pra një shtet i tërë duhet ishte angazhuar, jo me një skafe, me dy skafe, po duhet ishte shumë e fuqishme kërkimi edhe nga ajri. Duhet ishte bërë kërkim nga ajri, qoftë ditën apo natën, me qa mundësit kënë. E kuptova. Zërën Koromani, unë duhet nale me ju tani, për të kuptuar qëfar ka ndodhur me psikologjin e një gruaje që është non, që ka 3 fëmijë, nëse e majmë mirëqonë sigurisht, atë që ka ndodhur me faktin se ka vrar veten, po edhe 3 fëmijët e saj. Pavarësisht se ngjarja ka pak ditë që është që ka ndodhur dhe shumë pak informacion kemi, gjithsesi deri tani kuptohet unë jam më shumë e prirur për të parë pjesën e shëndetit mendor, pra themi që kanë qenë shëndeti i saj mendor i rënduar që e kanë shtyrë të bëjë një veprim të tillë fatal për veten dhe për fëmijët e tjerë. Pashpeshmëria është një nga simptomat e depresionit, kur individi kërkon që të zgjidhë një problem, dhe pasi tenton për ta zgjidhur dhe nuk gjen zgjidhje në asnjë nga format, të themi, bie në një gjendje apo e shtyn për t'i dhënë fund vuajtjeve të veta. Dhe sigurisht që nga ne specialistët e shëndetit mendor dihet që depresioni shtyn në vetvrasje. A ka ndodhur raste të tilla? Sigurisht janë të rralla, por ka ndodhur. Ka qenë rasti i një gruaje në Zimbabwe në janar të 2024, si cila tronditi opinionin publik. Ajo vrau veten së bashku me 2 fëmijët e saj, duke i dhënë ilaç shmiu dhe duke e pirë vetë. Dhe në letrën që kishte shkruar, kishte e lënë këto mesazh: më vjen shumë keq, por jam shumë e lodhur nga jeta, nuk mund dhe më të përballem me këto debate të ndarjes, pra kishte pasur problematika në martesën e saj. Në rastin aktual, me kaq pak informacion sa kemi, duket që çifti ka pasur probleme të pazgjidhura të marrëdhënies së tyre. Pavarësisht se thuhet që kanë qenë të ndarë, trakti, dhunë psikologjike, dhunë fizike, thjesht përpiqemi të jemi të kujdesshëm edhe nga një palë nuk është pranuar, pra themi nga rasti i nënës, flitet për një trakti ndoshta ose jo, pak rëndësi ka kjo pjesë, rëndësi ka që kjo familje ka pasur probleme të pazgjidhura. Dhe e pa në një këndvështrim tjetër, na shtyn të mendojmë se sa e rëndësishme është që të ndërhyjmë në momente të tilla tek të njohurit tanë dhe tek familjarët tanë për t'u gjendur pranë
dhe për t'i dhënë ndoshta edhe një alternativë zgjidhje për të evituar shanset që ngjarje të tilla të ndodhin, pra të mos ndodhin më. Duhet pa vetëm ndërhyrje, thoni ju. Unë dua tani mund të ndalem pak edhe me avokatin Gylsen Zhlima, i cili bashkohet në këto momente në një komunikim të drejtë për drejtë, për ta pyetur në fakt edhe për pistën që ai beson se e kanë parë në fakt avokat që jeni disi mos besues për atë që është raportuar deri në këto momente, apo jo? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë jam mos besues për shkak se nuk kemi të bëjmë vetëm me shkaktimin e vetvrasjes, unë do mendoja si prokuror në rast se do isha për vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare nga bashorti i dyshuar gjithmonë, këta janë skenaret, ose jo bashorti, por dikush tjetër, vrasje me paramendim për shkak të një interesi. Për mua këto do të ishin tre veprat penale të cilët do ta hetoja, sepse është i paimagjinueshme të mendosh një nën të marrë një iniciativë të tillë, të marrë fëmijët e saj dhe të shkojë edhe në një vendimarrje kaq shumë të fortë edhe të shkojë të hidhet në lumë. Është shumë e çuditshme. Por unë do të përgëzoja policinë e shtetit, e cila në këtë fazë ka marrë një mas, do të thoja, ekstreme të ndalimit të personit, shoqërimit dhe dhënien e një mase provizore, siç është ajo e arrestit në burg ose arrestit në shtëpi, varet se si do ta gjykojë gjykata. Por në hetimet paraprake duhet kemi parasysh që vepra penale e cila rëndon nuk është e përfundimtare, ajo është provizore. Prandaj shkaktimi i vetvrasjes duhet të cetojë një rast që mos bëhet një anomali, do të thotë trajtimi i keq sistematik nga sjellja sistematike që prekin rënd dinjitetin e viktimës së veprës penale që vjen nga bashorti apo bashkëjetuesi. Pra, nuk kemi si nevojë mbrojtje nga autori, pra dhënia e ndihmës monetare, por nga cenimi i dinjitetit, që do të thotë dhuna verbale, dhuna fizike, keqtrajtimi të miturve, që është gjë tjetër kjo, dhe mënyra se si ai është sjellur gjatë gjithë këtyre kohëve ose gjatë gjithë këtyre viteve me bashortën e saj, janë shkaktimi i vetvrasjes, shkojnë në shkaktimin e vetvrasjes. Ajo çfarë unë duhet të parashtroj përpara jush është edhe një diçka shumë e rëndë. Çfarë është? Që dispozita përkatëse për vetvrasjen parashikon maksimumin në 7 vite. Imagjinon çfarë kemi bërë. Një person i cili kapet me një cigare apo dy cigare, drog, e vendosim një dispozitë të rëndë. Pra, themi nga 5, 7 vite, 15 vjetë në që ose është në bashkëpunim. Por shkaktimi vetvrasjes e kemi quar 7 vite dispozita që e dënon personin. Pra, e shikoni sa lehtë ka marrë ligjvëndësi edhe këte vepër penale që është shumë e rëndë. Dhe një analist të madhe për këte vepër penale të nini 99 të kodit penal e ka bërë gjukata e ligjit, e cila thotë, jo vetëm se për viktime vepërs penale ka marrë hapa, por duhet të hetojmë edhe veprimet që ka kryer autori i dyshuar i vepërs penale për shkaktimin e vetvrasjes. Çfarë kanë qenë ato? Nuk është vetëm ajo pjesa depresive që flasin shumë, jo pjesa e shëndetit mendor, se shumë njerëz kanë shumë probleme të ndryshme të shëndetit mendor, por e autori i vepërs penale çfarë ka dashur të fshej me një vonesë të madhe, do të thoja unë, edhe me denoncimin. Pra, ky rast më kujton pak edhe rastin e Durrësit. Pra, është një rast i ngjashëm, vendi i krimit është në publik dhe jo në shtëpi, por mënyra se si është organizuar pothuajse është e njëjtë, po thjesht ka disa elemente të ndryshëm. Prandaj unë them, edhe duke e konkluduar, pa? Që për mua tre janë vepra penale të cilat duhet konkurojnë edhe duhet të prokuroria të zbardhë: vetvrasja e që është shkaktuar, e para, e dyta është vrasja për shkak të marrëdhënieve familjare, dhe e treta nga një autor tjetër, vrasja me paramendim të një interesi. Tani interesin duhet ta gjejë organi procedues me zbardhjen e tabulateve dhe me zbardhjen së vërtetë të ngjarjes. E kuptova. Pamë vetëm se gjetëm një viktim apo disa viktimat në lumë dhe një rast të tjetër të lutem nga fletëthirja
e njoftimit për viktimën e vogël që u gjet, familjarët kishin dhënë edhe një njoftim i cili thoshte: "E ndjerës Alma, besoj se ju a dërgova." Shumë e çuditshme, sikur ende nuk janë gjetë trupi jo vetëm i nënës, por edhe fëmijëve të tjerë. Familjarët e bashortit apo kush do është ai që ka bërë njoftimin? E ka marrë Smirçon që ajo ka ndruar jetë. Ta nuk e kuptoj. Ndonjëherë gabimet e vogla janë gabimet të mëdha. E kuptova. Dërfishe, çfarë dim po? Dohet që si është shkruar ashtu e tjera e tjera, të mos harrojmë që nga një familja ngarkohet dikush që të vëjë ta bëjë atë tek ajo qendra çan ato e ceremonisë martore që po të agjencit funerale. Dhe mos të pretendojmë që personi që ka shkuar atje është një njeri shumë i gdhëndur, shumë i zgjuar, shumë i kulturuar etj. Që të di se si ta formuloj. Mund të jetë gjendje rënduar emocionale psikologjike. Gjë krejt banale besoj, sepse ai thotë si ta shkruaj. Ai njeriu atje thotë këtij që vjen porositësit, që si ta shkruaj unë. Dhe ai si e mendon, ashtu ja ka thënë. Nuk besoj se ka të gjejmë këtu tani një teori konspirative, se si qysh tek më kupton, është kjo, nuk besoj se kjo ka. Por ajo që thotë zotëria që duhet parë me kujdes edhe bashortit, më kupton, sjellja e tij dhe roli i tij në gjithë këtë histori, kjo duhet parë me shumë kujdes. Sepse vim te nga një personazh i cili të paktën në një rast e pranuar dhe nga zyrtarisht nga policia, është futur në burg për kultivim të bimë narkotike. Në Shqipëri, kjo ndo njëherë është minimizuar shumë. Në të rëndomëtën tonë, duket si kur nuk është në i krimi math, më kupton, por një tjetër version që paska qenë dhe në që po proflitet, paska qenë i dënuar dhe në Gjermani, e rëndon, si të tuash, tjetër. Për të pasur një profil të rrezikshëm. Pra, fakti që ky i thot në një moment të caktuar, si që nga ka ardhë ne dhe katë njërë tjetë nga deponimet e ti, ose nga dëshmitë e ti në polici, që unë të zvëndsoj ty me të tjetër dhe të nëzirë nga shpia, më kupton, kjo nuk është arogancë, kjo është një dhunet meshme, ti thuash bashorte si i ke thënë deri dje zemra ime, dhe ke rritë tre fëmijë me të, dhe i ke si yje, ti thuash këtë fjalë të fundit, dhe të mbash të qëndrim të fundit, është dhunë, shkuar dhunës, është shumë e rëndë. Pra në formën direkte mund ta kështyrë në një situatë pashpeshmërie ku ajo ka. Pra unë besoj që duhet gjetur kyçi gjithsa historie tani te ky person. Atë se kemi, ka dhe një problem tjetër që duhet marrë në analizë dhe që është dhe çelësi gjithë kësaj historie. Është sa mbështetje ka pas vajza nga familja vetë. Më rezulton nga ato që pyet a lartë e poshtë, që ajo ka pas shumë largë prindrit e saj. Një tali mos ka bëjo? I ka pas largë dhe nuk i ka pas kra. Pra, ideja është që në familjet shqiptare, zakonisht kur bëheshin lidhje, pra kur martohi i këte vajza e shtëpis diku largë, ajo kishte dhe ka pasur dhe ka, se imi gjallë vetë, mbështetjen e familjes. Që do të thotë që kur burri për ertë parë vë dormi të burri shqiptare, macho shqiptare, ref për ertë parë, ajo telefonon të vetën mbështetje që ka, prindrit e saj, dhe prindrit e saj ngrije në mes natës dhe do vinë, të atakojnë, të ulin gjakrat, të shojnë gjërat, pra ta gjithmonë bërë një farë situashtë mbështetje që ajo e ka për të rjetën. Dhe në rastin, qëfar është thyrë, qëfar nuk ka funksionuar këtu, se ky është problemi që na del, si ka mundësi që kjo, okej, u thyje, u mbaroj historia me burin e saj, pse duhet të shkoj kjo të, pra, gjithmonë të marim atë versionin që ne kemi tani, pse duhet të shkoj këtu, pse mos të ketë ajo një vënd ku të mbështetet, pse mos të jetë dikush që ti thoj, ti mos e vramendin të keqin, ne këto fmi do t'i rrisim, këto fmi janë si juje, nuk do t'i lem rrugve, do t'i rrisim, e kemi mundësin, kemi s'kemi, do vish të ashtë këtu të kjo të nxerja që kemi gatuar. Pra kjo është, kështu ka funksionuar familja shqiptare, historikisht, puna është pse është këthyër këtu. Dhe a jemi përban një rasti shumë veçantë, që kjo ishte e vetme, kështë një motër në durës, e vetme e që pinde kafe ishte motra e burit, e tjera e tjera, pra mos këtu dhe këtu nuk kanë funksionuar diçka. Pa, në moment e moment e familja mund të kthehet në një faktor mbështetës për problemet të ndryshme që kalonë, dhe moment e moment e shëndrohet në një faktor risku.
Në rastin konkret, jam dakord me Ferdinandin që nuk duke si kur kemi një informacion apo një element që të tregoj që familia ka qenë në mbështetje të kësaj gruaje, e cila ka përvojuar një problematik në martesën e saj, dhe kjo kuptohet, është pa diskutim kjo pjesë, që kjo martesë ka pasur probleme, ka pasur probleme. Por duket sikur nuk ka gjetur zgjidhje në asnjë lloj drejtimi. Familja do ishte një nga mundësitë e zgjidhjes së problemit. Duket sikur në këtë histori të trisht, duket sikur kjo mbështetje nuk ka qenë, ka munguar. Edhe kjo në fakt tonë, edhe në gjithë tragedinë që ne po diskutojmë ditën e sotme, po unë dua të kërkoj në këtë moment e ndihmën e doktor Preçit, për të marrë kështu një koment për gjithçka diskutuam. Doktor, nuk e di nëse keni të dhëna, nëse mund na i konfirmoni ose sigurisht na i hidhni poshtë, po nga ana tjetër, edhe për të kërkuar kështu gjykimin tuaj për të gjithë fundin e kësaj historie. Atëherë, për gjithçka u diskutu, ato janë të gjitha të vërteta kur kemi një fakt të provuar, tashmë që akoma nuk është provuar. Ato janë diskutime teorike apo hipotetike që bën secili prej nesh në këndvështrimin e tij, por problemi i shëndetit mendor këtu nuk është determinant. Është absolute. Po të ishte një problem madhor, një rast i tillë, si familja vet, ashtu edhe e burrit ku ka jetuar me vite dhe ka lind tre fëmijë, do të ishin tërkitur në shumë dyrë, në shumë mjek, në shumë institucione për të gjetë një zgjidhje apo mund kishte patur një edhe një nevojë për hospitalizim, për shtim spitalit e tjerë. Gjërat të natyrës minore që kemi në fushën tonë të psikiatrisë, të tipit të reakcioneve emocionale, momentale apo të ankthave apo të çrregullimeve të natyrës më minore sa të psikozat e mirëfillta mund këtë patur dhe mund këtë mandu një shërbim apo një trajtim edhe vetë në mjekësin familjar apo një farmaci ku ka patur njohë e qoftë edhe me një mjek apo psikolog, por realisht nuk ka qenë person i njohur me një problem madhor, sepse një problem madhor nuk kalon as për një javë, as për një muaj dhe recidivon, rikthehet. Dhe si personi, ashtu edhe familjar, bëhen shumë të njohur në ambientet ku jepet ndihma, asistenca psikologjike dhe psikiatrike, dhe nuk mjafton, si thonë, në momentin e parë ku merret vesh lajmi, ata që e njohin, po, është person që ka pasur këto probleme, kemi këto informacione, etj. Dhe është konkret, jo, realisht jo. Por, ju thash që duke qenë fund javë, nuk kemi patë mundësi të verifikojmë zyrtarisht informacionet e shkruara për këtë familje, qoftë nga mjekësia familjare, qoftë nga shërbimi jonë i psikiatrisë komunitare. E kuptova. Duat ndalem për pak çaste, doktor, tek ai varianti që edhe ju thoni që ajo mund të jetë kuruar në mënyrë private. Është normale të ndodhë diçka e tillë? Nga ana statistikore, çrregullimet depresive, çrregullimet e humorit, çrregullimet e natyrave jo shumë të natyrës kronike psikiatrike shkojnë mbi 60% të rasteve që nuk evidentohen, nuk kërkojnë shërbim specializuar. Pra kur them 50% është një masë shumë e madhe njerëz që kanë probleme për të trajtuar në një aspekt si psikologjik, ashtu dhe me barna, dhe nuk arrin të marrin. Këto janë rastet që nga një herë dhe situata familjare që ju bëhet ndikon negativisht dhe arrin në përfundimet të tila. Mund të jetë. Por, natyrisht që në gjithë botën ekziston e stigma për t'ju fsheh ambiente psikiatrike për mos më dëgjaru, sepse nga një edhe keq përdore. Në që se marit të mirë qenë që ka patur një situatë familjare të në impresion të vazhdushëm, atyre vetë personi që ka një problem të caktuar më notë, t'i shmang nga ambientet legale për mos më përdore nesër si një gurë,
themeli për t'i thënë që personi ka probleme dhe unë nuk i do të ndot në ta. Dhe kjo e ban, si thonë, e përliq, si thonë, edhe veprimit të tjitë më teshme për të largu nga shpia, apo për të kryo një lidhje, si shpo flitë të përhanë. E qartë. Por, është e mundur që ambjetet private edhe japin këshillim, edhe japin ndoshta edhe mjekim, edhe nuk i dokumentojnë për arsyet që përmendëm më sipër. Edhe ndoshta është e kuptueshme edhe në qytetet vogla ku i gjithë ky fenomen mund të jetë edhe më i dukshëm. Në fakt, zoti Dervish, unë duaj që të ndalemi së bashku në këto minutat fundit edhe për t'ju kërkuar një koment sa i takon zbardhjes së ngjarjes, po ndoshta nga dëshmia e bashkëshortit, a duhet kishte ndodhur diçka e tillë me kaq kohë sa ka kaluar deri në këtë moment? Më 3 maj është denoncimi për humbjen dhe zhdukje nga banesa, po ngjarja mund të ketë ndodhur edhe më përpara. Shiko, e thash që ka një reagim për t'i kërkuar është duket i vonshëm dhe jo me fuqinë e dur që ka shteti. Pra është lënë një drejtorie vendore të policisë të bëjë diçka me mjetet e saj, apo nuk e di unë, apo nuk është konceptuar e gjitha. Nuk e di se sa të avë do jenë të gjejnë dëshmi dhe të kopsisin këtë sinjarje si është. Besoj dalja larqoft, nuk do të auroja, unë do të urojmë që t'jen gjallë. Ajo është me mira që ne urojmë. E një kufome tjetër qënë pra si tu është mbyllë historinë që ata janë të gjithë, nuk janë më të gjallë, më kupton? Ata që po theme, dalja një kufome tjetër. Nuk e di si do shkoj pastaj kjo pjesë, a do vej policia ta vërtetoj që këtë e ka bërë nëna, pra këtë pjesën e aktit, apo bashkëshorti i saj. Mund t'ju pyes çfarë besoni ju nga zonat që kemi deri në këtë moment? Unë duke u nis nga ngjarje të tjera, i mshoj faktit që ka bërë nëna. Sepse ka ngjarje të tjera të shkuara, qoftë në Shqipëri, qoftë jashtë Shqipërisë, madje jashtë Shqipërisë ka dhe me shqiptar autor. Dhe është kjo që mendojmë pas gjendjes kufomës parë, që këtë e ka bërë nëna si një për dy arsye, sepse nuk ka parë më zgjidhje për jetën e saj. Për atë moment, pra mund të ketë qënë dhe një disa vjeqare, një problem i shtrirë në disa vite, që e ka lodhur shumë, mund të ketë qënë dhe një problem i shtrirë në pak muaj, që sërish mund të ketë qënë shumë i fort për ta përbaluar, dhe akti isha qëruar pastaj me ati den që unë po vrava vetën, a i do gëzohet, si ta bëj atë që të... Po jo, mund të jetë edhe se s'kam kujtë fëmijët. Nuk e di sinqerisht të them, sepse nëna është nën. Nëna është nën. U flasim të nëna. Por në kushtet të një shëndeti mendor në rast se personi vuan vendimet nuk janë asnjëherë të mira. Shkatëruar totalisht dhe pa formuar gjatë jetës së saj për të përballuar. Jo, është gjendja e shëndetit mendor që të shtyn depresioni në jetë. Pra, është përtej çdo lloj logjike të marrësh fëmijët dhe të bësh atë punë. Është për te, sidomos për nënën, sidomos për nënën. E kuptova. Në kushtet të një shëndeti mendor është egërsirë për fëmijët e vet. Nëna është egërsirë, edhe kafsha është egërsirë për fëmijët. Nuk do t'ja di për t'i mbrojtë fëmijët e vet sepse po ikën koka vet. Etjera etjera. Kështu që tregon një shëndet mendor shumë lodhur, por edhe një formim jetësor shumë të dobët. E kuptova. Rudi, e mbyllim bashkë me një apel, se jam në datë e fundit. Rastet e tilla, pra të mos paragjykojmë. Pjesa, nuk e njohim rastin dhe nuk dim, por ajo që unë ditem me siguri, është që vendimet e marra në një gjëndje të shëndetit mendor jo të mirë, pra kur individi vuan, është brënda një shregullimi psikologjik, sigurisht që vendimet nuk janë asë njëherë të mira. Dheri tani, në rast, ne do e ndirë kim hapesapi, kjo njarje ka prekur të gjithë opinionin publik, janë njarje që prekin të gjithë, sepse bëhet fjalë për 4 jetë, një nën dhe 3 fëmi, që kanë kryuar të gjithë një ndjeshmëri. Mendoj që kjo njarje duhet në ndrygjërsoj
që të mos jemi apatik me njëri tjetrin, por të jemi pak më shumë empatik, më shumë të vëmendshëm. Në rast të shohim raste të tilla, të afrohemi ose të kërkojmë ndihmë ose të bëjmë një denoncim me qëllimin për të zgjidhur në kohë këto raste. Kohërat kanë ardhur që jemi bërë shumë individualist dhe apatik ndaj problemeve të tjetrit, janë problemet e tij dhe nuk më intereson. Ndërkohë që shoqëria, socializimi në vetvete duhet të bëjmë për njëri tjetrin. Pra të themi dhe këto elemente janë shumë të rëndësishëm të cilët mund të parandalojnë ngjarje të tilla. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishe në studio. Faleminderit zotë Dervishe, shumë kënaqësi. Dua të falenderoj patjetër doktor Preçi në këtë moment dhe avokat Zhlimon. Faleminderit të dyve për komunikimet e drejtë për drejta. Nderuar televizionistë, faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.